Edhe kjo e Dielë është shoqëruar me trafik të jetë rënduar në dalje të Shkodrës për në Baçalëk dhe Muriqan e Shirok. Mira automjete detyrohen të qëndrojnë të ndalojnë në pritje apo të lëvizin shumë nga dalë. Nuk mungojnë inspektorët e policisë rrugore, por ashtu si më parë, në ditë të tilla, edhe këtë të dielën ndërhyrja e tyre nuk luan ndonjë rol përballë kapacitetit të kufizuar të rrugës për të përballuar kaq shumë automjete në qarkullim. Ndonse jemi në gjysmën e sezonit turistik, deri tani nuk është bërë ndonjë ndërhyrje për të ndikuar në lehtësimin e trafikut në dalje të qytetit të Shkodrës. As bashkia dhe as autoriteti rrugor i Veriut me qendër në Shkodër deri tani nuk kanë prezantuar ndonjë plan për një zgjidhje të mundshme emergjente gjatë periudhës së verës, derisa të realizohet projekti i plotë i hyrjes së qytetit. Kjo është e pajustifikueshme pasi dihet prej vitesh se trafiku i automjeteve në dalje të Shkodrës gjatë verës është i rënduar dhe u krijon vonesa të shumta qytetarëve në udhtim. Nëse vazhdohet dhe nuk ndërhyhet për një zgjidhje të shpejtë, atëherë në ditët në vijim ky trafik do të jetë shumë i rënduar, pasi pas datës 15 korrik fillon ardha masive e migrantëve për pushime e përrjedhoi numri i automjeteve në qarkullim do të jetë shumë më i mall nga ç'është sot.